qaqëm aktiv, qaqëm aktiv, 64 vite, moshën 31 vjeqare, po me kriju paralelisht edhe piktura, me thonë që i kom dhejim tani 2000, s'fakti 2000 piktura, i kom, nuk jom fetar, po një zotë, zotin e, se me thonë, aj, në këtë moshën time, me shqim, me memori, me imaginatën. Tregon se numron mbi 2000 piktura deri më sot të realizuara. Besoj që preparuj modestin time, po qaqëm aktiv, 64 vite, moshën 31 vjeqare, po me kriju paralelisht edhe piktura, me thonë që i kom dhejim tani 2000, s'fakti 2000 piktura i kom, edhe ndoshkrim i kom ja 30 libra. Dy i kom botune, jam edhe antar i shoqatës shkrimtarëve të Kosovës, dy i kom t'gashme, dy mu kanë botu, dy i kom t'gashme përshkak e si me thonë kushteve e këto rrethanave, edhe tretën po ashtu, dhe me thonë ja 30 i kom ndoshkrim bukra, po plus lidhshmërinë e boj, me pikturën e ja krej poezinë, dhe me thonë piktor poet piktor jam, dhe me thonë dyjat, po edhe si me thonë i thukt jam, dhe me thonë, këto kanë vërtetuar kritikë të literarë dhe pikturës se me të vërtet, se me thonë, më quajnë, se me thonë maestro. Jashtëzakonisht e falëndërues është për shëndetin që posedon, sepse e lejon të jetë i angazhuar edhe me poezinë, por edhe me botën e sotme sociale. Nuk jam fetar, por një zotë, zotin e, se me thonë, aj, në këtë moshën time, me shqim, me memori, me imaginatën që më afron, po me vullnetin të afrona, edhe me qeni i pandashëm, qoftë në vargje të shkru, qoftë të piktru. Dhe më thonë edhe këta adhuruesen e medjave, adhuruese medjave, Facebooku tashi, do faqet që i kanë Facebook, befasohen qyshja mune aq aktiv njërën pas piktur tjetës që i postoj edhe, dhe më thonë, këta bëj vetëm për koreshtes, për miknaq adhuruese e artit, qoftë Gjakovës është edhe një, Gjakova djepi kulturës dhe traditës shqiptare, është për Gjakovën, është e në kasa jo, aty i knjohë që unë i Gjakovartë, mande edhe të Kosovës edhe besat jashtëmit, jam i lidhen me piktorë, bukur në shoshni, jam me piktorë dhe poetë, njoftën jashtëm edhe, dhe më thonë, të Kosovës.